Në një projekt pilot të zhvilluar nga Ministria e Arsimit, disa nxënës të klasave të treta kanë filluar të mësojnë dy gjuhë të huaja. Strategjia është krijuar për të avancuar me njohuritë gjysore. Për sociologun Gëzim Tushi, kjo risi në fushën e arsimit është një shans për nxënësit. Duhet jemi të kujdesshëm në pilotim, por në qoftë se ta vlerësojmë në mënyrë magistrale, unë mendoj që nuk përbënoj një mëkat, përkundrazi është një hap i domosdoshëm. Fëmijët tani janë fëmijë europian edhe në një farë mënyrë i kanë mundësitë që të mësojnë ashtu si dhe fëmijët e tjerë. Megjithatë, ai kërkon një përshtatje të kurrikulave për të mos i lodhur fëmijët, por të nxitet kurreshtja për lëndët. Duhet disiplinuar kurrikula shkollore e fëmijëve. Në rast se shtojmë një mingarkesë, sikurse janë të mësuarit e dy gjuhëve tuaja paralel, duhet parë të lehtësohen disa lëndë të tjera që mund të jenë në thonjza të dorës së dytë në mënyrë që të krijohet më shumë hapësirë dhe më shumë mundësi për të shfrytzuar potencialisht aftësitë e tyre mendore. Krahas anglishtes, që është gjuha huaj e parë prioritare, e dyta do të vendoset nga shkollat në varësi të kërkesave të bëra nga nxënësit apo prindërit e tyre. Kjo risi është në fazën e një projekti pilot dhe klasat ku po pilotohet projekti i përcakton aktualisht zyra vendore arsimore.